TypeScripting, edhe pse mendoj që duhet përdor TypeScript i themi kur programojmë për Dataverse, kur bëjmë ndryshimet nga anë e front-endit ose client-side customizations. Mund të përdorim JavaScriptin normalisht, por që humbasim themi shumë nga ndihmat që të jep një integrated development environment, siç është Visual Studio Code ose çfarë do që mund t'ju pëlqejë juve themi të përdorni. Kam publikuar para pak orësh një blog post themi për këtë lloj konfigurimi që ta keni gati, do të thënë mos mundoheni ta kopjoni nga këtu, por që keni të publikuar tek faqja ime, do ja jap edhe linkun pastaj. Të flas pak praktikisht, do të thënë çfarë të mira është në sjell. Do të thënë për të punuar me TypeScript edhe ose për të punuar me konfigurim, do të thënë me front-endin, mirë është që të kemi një folder, themi një directory ku mbajmë kodin, të përdorim Node.js-in, edhe pse nuk duhet i bëjmë, nuk po i bëjmë run Node.js-in, po e përdorim për tool-et që ka të gatshme, sa e bëjmë punë me front-endin. Edhe dëshira ime themi e madhe është të përdoret TypeScript-i sepse na ndihmon shumë tek shkrimi i kodit. Do të thënë neve na ofron kontrollin e cilësisë, na ofron këtë gjë që janë autocomplete ose IntelliSense. Edhe të ofron edhe dokumentimin. Për shembull, unë nuk kam nevojë të hap dokumentimin e Microsoftit sepse kanë rishkruar të njëjtin dokumentim tek Typing që të ofron TypeScript-i. Edhe unë duke i thënë këti parametrit kontekst për shembull të kjo funksioni, që nuk do flasë edhe praktikisht për këto, por duke i dhënë një tip të caktuar që është një event context, më thënë kjo është një event i front-endit, kur bëhet një form kur bëhet load, pandaj kam qërë të unload, unë të kjo kontekst mund të di që kam këtë metodën getFormContext. Në qoftë se jam në JavaScript, duhet ta mbaj mend përmendesh ose duhet shoh kodin, domethënë duhet shoh dokumentimin e Microsoftit. Në TypeScript i kanë treguar çfarë tipi është ai variable, ai parameter, kështu që më tregon çfarë mund të marr, çfarë mund të ekzekutoj te kjo variabël. Për shembull, getFormContext të kthej një objekt që është form context. Form context ka një metod UI nga cila mund të na jep funksione të tjera ndihmëse, për shembull set form notification është ai që kanë vënë në shembull. Do shohim në praktik tani, shumë shpejt. Benefitet të tjera themi pse mund të përdorim TypeScript-in edhe jo thjesht JavaScript, është mund të përdorim modulet. Për shembull, un kam një funksion që është në një fajl tjetër, që është këtu poshtë. Edhe ky funksion është shumë i thjeshtë, thjesht të bën një console log të mesazhit që kemi dhënë. Por mund të ishte një funksion që ka një logjik biznesi caktuar që ripërdor në disa forma. Edhe në vend që të bëj copy paste edhe të shkruaj të njëjtin kod disa herë të gjitha format, unë mund ta ndaj si modul me vete dhe importoj themi aty ku më duhet. Edhe duke importuar më tregon që të njëjtin dokumentim që i kam vënë andet, kam përdor JSDoc, ky lloj komenti që JSDoc. Edhe më tregon kur ta përdor, më tregon që çfarë parametrash merr, komentin themi që kam vendosur this is a wrapper to console log, edhe që ky mesazh këtu është një string. Ndihmë tjetër që na jep TypeScript-i për shembull tek për herë duke rikthyer tek API që na ka dhënë gati Microsoft në typing, na jep autocomplete për shembull tek ky form notification, ky parametri i dytë duhet të jetë një nga këto tre stringat që përcakton tipin e notificationit, edhe të tregon që e treta është një unique ID
edhe të tregon për çfarë përdoret ky unique ID. Domethënë nuk ke nevojë të shkosh të hapësh dokumentimin për herë, sepse gjërat janë shumë edhe mund të mbash mend diçka, por të mbash mend në detaje është pak e vështirë. Edhe nuk ja u këshilloj domethënë që ta lodhni kokën të mbani mend detajet e dokumentimit. Por shfrytëzoni ndihmat që jep një editor themi, siç është edhe Visual Studio Code. Por për herë, do të them, nuk është fokusi Visual Studio Code-it, inteligjencë mund ta keni në çdo pse më kanë ngelur kjo gjë. Okej. Mund ta keni, do të them, në çdo editor. Mund të përdorni Visual Studio normale, Visual Studio Code atë që keni për makullaj. Unë kam bërë pak ndryshime nga ajo që kam hedhur online për t'ju treguar hapa sapi benefitet temi të këti konfigurimi fillestar që ju kam dhenë të posti. Në shoftë se unë përdor thjesht TypeScriptin, do humbja këto benefitet temi të moduleve. Kam përdorur edhe webpack-un që është bundler, që vjen bashkë disa pjesë kodi themi, edhe kam konfiguruar që të marri çdo web resource ose më mirë çdo file TypeScript që gjen nën këtë directory që është publisher. Dhe gjeneron si output themi, secila nga kjo është një entry point për webpack-un, domethënë është një file hyrës që për secilin fail hyrës do kemi edhe një fail dalës. Sigurohem që kemi vetëm një fail dalës sepse kam vendosur këtë pluginin e webpack-ut. Do të thënë do i marri të gjitha ato failet që kemi bërë me importet me modulat edhe do i gjeneroj vetëm një fail outputin. Ose më mirë do gjeneroj dy fail, do gjeneroj një JavaScript që është ky këtu. Që po ta vini re, do me thënë, gjërat që kemi shkruar janë, përveç kësaj që është boilerplate, janë gjërat që ka nevojt webpack-u për të siguruar që nuk mbi shkruan gjërat të gabuar atemi, është që kryo një far namespace, një hapsir të ndartë kodi që të mos ndërhyjt e kodi që ka Microsofti ose që mund të ketë dikush tjetër. Edhe kemi, themi, duke qenë se kam hequr ato optimizimet, kemi funksionin ton që ishte i pari tek ky moduli që është i ndarë me gjithë temi që i bërë një import, dhe kemi kodin këtu, si që ishte, me gjithë komentet, me çdo gjë, edhe kemi një të gjë dhe pak më poshtë. Ishtë... Në kodi kam shkruar një export module, moduli është një gjë e TypeScriptit, nuk ekziston në JavaScript, që të kryon këto namespace-et. Kam bërë edhe një gjë tjetër, që kodin e kam këthyrë nga module, e kam këthyrë në një që quhet IIFI, dhe më thënë një funksion që ekzekutohet në momentin që ngarkohet, prandaj forma që merë temi this is my awesome module është komenti që kisha tek moduli edhe forma që merë janë këto funksionet që deklarohen edhe ekzekutohen direkt dhe më thënë në këto moment unë po deklaroj funksionin edhe direkt në bas deklarimit po ekzekutoj edhe kryon ato namespace-et dhe ndanë kodin në emrin dhe më thënë namespace-in ja ka vendosur Albania në XRM. Pastaj kam taskun, edhe pse këtu është kontakti, po kam typo, nuk prish punë, funksionon si dhe që tjetë. Ky është gjenerimi kodit. Ajo që duat ju tregoj unë, sepse duat të ecë edhe shpejt, është duke përdorur Web Resources Manager, që është një plugin, do më thënë, i XRM Toolboxit. Neve mund të marrim një solution, unë kam bërë gati solutionin, nuk ka asgjë brenda për momentin. Të krijojmë një root, edhe unë kam quajtur publisherin tim Albix, Albanian XRM.
Unë duhet t'i them që do mi marrësh fajlet nga një folder lokal për heq pak nga ekrani, sepse kam shumë fajl do më thëmë dhe të zjedh cili është fajli im. Për ma poj praktikisht me këto fajlet që po gjenerojmë. Që praktikisht të shky pathi në kompjuterin ti, që përmban të falët. Edhe, si që vini ri, më gjeti që kam 4 falë të ri, që janë këto që më ka prodhuar webpack-u timi, me gjithë konfigurime që janë bërë në TS config, që e thot që është out dear dist, edhe në webpack config, që përdor praktikisht konfigurimet nga TypeScript duke përdor këtë pjesë loader. Tani, do ngarkoj në, për momentin, do ngarkoj vetëm JavaScriptet në Dataverse. Që fajlet source map dhe ngarkoj më vonë, sepse duhet ju tregoj benefitet që kanë. Update, publish, add to solution. Tani, sa po ngarkuam, themi vetëm 2 nga 4 fajlet. Edhe ngarkova fajlin që është ky i madhi, themi, i pa bërë mini fajl. Sepse mund ta shohim një tek. Kam gati listën të themi edhe kam hapur edhe kam lënë të hapur tek form editori që të shtoj këto JavaScript që sapo ngarkova. Ishim të kontakti. Tani dua që ta ngarkoj eventin. Nga libraria ime, funksionit e vura imi në Albanian XRN. Këtu kisha typo, që përbëjme typo, ta shikojme edhe njerë, sepse harrova. Task. Atëherët, bëra gati funksionin që do ekzekutohet kur të ngarkohet forma, edhe vendosa edhe opcionin që t'i kaloj execution context, që ishte e parametri që kemi vendosur. Tani do bëj save edhe publish formus. Performanca nuk është në dorën time fatkesisht. Si që vu të rej, dhe më thënë kjo namespace që përdora është i njëti me kodin në TypeScript. Albanian XRM task events edhe pastaj funksionin që doja të ekzekutoja. U bë publish, tani të bëjmë një refresh. Këtu. Edhe do hap edhe konsolin. Dhe kur të klikojmë. Që shikoni dhe më thënë bëri notification hello all edhe shkruajti test në konsol edhe ka shkruajtur nga event.js edhe po të shikojmë kodin është kjo i njëti kod që për ju të regoja dhe më thënë. Për të ecur pak shpejt dhe për të fokusuar të gjërat e bukura. Ajo që do bëj tani unë është të minimizoj kodin, dhe më thënë të bëj diçka më performante, sepse kur është aq shumë kod me komente dhe me gjëra që nuk janë shumë të nevojshme, ajo që ndodh është që bëhet shumë i madh ai JavaScripti dhe pastaj ekzekutimi është më ngadalt.
Prandaj ajo që sugjerojmë për herë edhe kur bëhet punë development themi të Dataverse, për zhvilluesin ambienti është për herë një ambient produksioni themi, një ambient pune real, sepse ai I njëti kod do bëhet deploy në gjitha halkat, në gjitha environment, në çdo ambient themi pune, si në zhvillim, si në teste dhe në produksion aty ku punojnë klientët. So, kemi këto optimizimet që nuk do ja shpjegoj themi se çfarë bën terse plugin apo çfarë bën pluginet në veçanti. Ato më shumë duhet ta po të qetë kurioz të shikoni gjithë secilin themi nga këto pluginet. Ky konfigurim I outputit është I rëndësishëm që bën vendosjen e namespace-it që ta ndaj kodin ton themi me një namespace caktuar që kanë vendosur Albania në CRM. Edhe tani në shop zone I bëj npm run build. Po ekzekutohet me paku me production mode, edhe kodi që kam I kontaktit tani është një resht I gjithë. Edhe është shumë I shkurtër në krahasim me çfarë kisha. Do thënë, kisha 133 reshta me komente dhe me shumë gjëra të tjera. Edhe do hapim pak. Do të thoni them bëj update. Do më vijë ky kodi këtu. Nuk do I hedh akoma map file-et. Do bëj vetëm update and publish, që t'ju tregoj para të mirat që të sjell minifikimi timi edhe të këqijat. E mira është që ky kodi do bëhet shumë më performant edhe në ekzekutim. Ndërkohë që e keqja, edhe pse është I njëjti kod, do të thënë po bëj refresh, kjo mesazhi do më dali një lloj, edhe console log më zhbër një lloj test. Problemi është tani nuk është më line 22, linja 22 e kodit është linja 1, edhe në shokë se unë hap të kodin, kam çdo gjë të ky rresht, edhe ky kod në shokë se ka një problem, nuk është, nuk mund të analizosh kolajt, themi, sepse nuk është I ledzueshëm për njeri të thjeshtë. Më thënë, edhe në shokë se ledzom diçka, prap emrat kanë ndryshuar, nuk është kodi original. Ajo që bëhet, edhe unë do e bëj përkohësisht temi do I hedh këto në Dataverse, por që në varsi të nevojave mund të hidhen në vende tjera. Kam një blog post për PCF temi që shpjegoj benefitet e të paturit të source mapet edhe mënyrat ku mund t'i bëjmë deploy. Unë tani do I bëj pjesë të solutionit. Mund të hidhen edhe në atë që unë e quaj source map repository, dhe më thënë thjesht një faqe interneti që mban vetëm source mapet, se cila me versionin e caktuar, dhe më thënë kur bëjmë një release nga pipeline-ët që janë automation, marrin versionin e kodit në atë moment që po bëhet build, edhe bëjmë release-in në Dataverse, edhe bëjmë publish të source mapëve në këtë repozitorin që është një faqe interneti që kemi në nën kontrol. Domosdoshmërisht duhet të jetë diçka temi e mbrojtur për aksesin, ku duhet kemi akses vetëm ne. Edhe sepse ndryshe do bënim publike temi atë pronësinë intelektuale ose do bënim kodin të shikueshëm nga kushdo, kodin original. Tani që unë hodha themi edhe source mapet, në qovë se unë I bëjë refresh kësaj forme, ajo që do vëmë më re tani, do më thënë, është testi, është shkruar nga test të soja, nuk është shkruajtur nga një JavaScript. Tani shojmë TypeScript-in të source-in. Edhe unë qovë se klikoj këtë, do më tregoj source-in original temi që ka bërë atë mesaj. Është një ta gjë, në që ose I them reveal in sidebar,
më tregon praktikisht tër kodin që është ekzekutuar për të shfaqur këto mesazhe. Mund t'i bëj edhe breakpoint edhe të ndalet, do me thënë t'i bëj debug nga kodi që kam shkruar në TypeScript, jo në JavaScript. Më thënë benefitet e source mapeve janë këto. Ndalë për në arsye. Provojmë edhe njerë. Ok. Kisha vendosur në një pikë, themi që ka ai që bën minify procesi ose më mirë plugini terser që kam përdorur në webpack, përveç zvoglimit të kodit edhe ndryshimit të emrave mund të kesh zoj temi ndo një nga thirjet, kështu që në base mund të heqë fare këtë linjen edhe nuk ndalësh dot për të parë qa blereshka. Në këtë moment, për djetë, të tregon temi kodin edhe kontekstin, qëfar ka, edhe gjdo gjë, po që është temi ka ndryshuar emrat, sepse konteksti thot barazë me së, është një variabel që ju ka ndryuar është bërë një. Një tjetër. Por ajo që mund bëjmë është që mund të ecim të kodi, do më thënë duke parë efektin e çdo thirrje që farë ndodhë. Sepse kodi original është diçka këti tipi, që është e paletëzueshme. Ajo që bëjmë, do më thënë është e shkruajtëm TypeScript me diçka që kemi ndimin e plot të editorit edhe hodhëm një kod JavaScript, që ka edhe source mapet që na tregon kodin original që ka gjeneruar atë që po ekzekutohet. Është si një aplikacion, themi që kemi kodin, source kodin, po kemi edhe aplikacionin e kompiluar që po ekzekuton kompjuteri. Normalisht në qoftë se do ishte që kompjuteri duhet të ekzekutoj për herë kodin e burimit, do më thënë source kodin, do ishte shumë nga dalë sepse duhet të kompiloj çdo herë që ta kthej një gjuhë që kupton. Prandaj bëhet ajo faza e kompilimit. TypeScript është praktikisht një gjë që nuk bëhet kompilim, por bëhet një transformim i kodit. Praktikisht po të shkonit të TypeScript i thotë që funksionon duke bërë shirje. Më thënë, fshin praktikisht gjërat shtesë. Në qofë se unë kam këtë funksionin këtu edhe fshi këtë tipin, pjesa që mbetet është e gjitha JavaScript. Dhe është funksionimi bazik. Pastaj me plugine të ndryshme në webpack mund të bëjmë gjëra më të avancuara si që është kjo. Nga module dhe më thënë të akcijë në funksion në një file. Ose gjëra të ngjashme. Edhe prezentimi dhe më thënë që duhet bëja ka që ishte. Për di që se keni ndonjë pyetje.